Meritje në grup moshave të cilat mund të kryejnë analizat e check-upit, vjet re një interes i lartë për kryerjen e tyre. Grup mosha 35 deri në 70 vjeç mund t'i kryejnë këto analiza falas pranë qendrave shëndetësore të lagjeve ku banojnë. Infermierja Marcela Shallari shprehe se pranë qendrës së tyre bëjnë këtë analizë mesatarisht 10 pacientë në ditë dhe se pjesa më e madhe e kryejnë ato rregullisht. Interesi për analizat sa vjen edhe shtohet, ka pasur, vinë për ditë. Rezultatet zakonisht mirë kanë dalë, të besueshme domethënë. Analizat merren në mënyrë të rregullt. Çfarë sëmundjesh janë konstatuar më së shpeshti nga këto analiza? Diabeti, kolesteroli, trigliceridet. Dhe më pas si procedohet? Më pas rekomandohen te endokrinologu, te kardiologu, te mjekët specialist. Qytetarët nga anë e tyre shprehen të kënaqur nga shërbimi ofruar për kryerjen në këtyre analizave dhe fakti që ato kryen falas u vjen në ndihmë sidomos atyre personave që nuk kanë mundësi financiare për t'i kryer. Po çdo vit e bëjmë. Ja tash i kam për të bërë prap. Si ju duket shërbimi që ofrojnë infermierët? Shumë mirë, na kanë shërbyer infermierët, na kanë qëndruar. Shumë mirë. Po rezultatet e këtyre analizave ju duken të sakta, si ju kanë rezultuar? Po mua mirë më dollën radhën e parë. Edhe im shoqë që beri mirë i dollë, ta shikë të radhë nuk e di si do më dalë. Êshtë edhe nevojshme se bëjt pa leka bëjt. Edhe në ndimon shumë neve, kemi me pension, që s'mari ma që pension. Analizat e check-upit përfshin kontrolin e gjakut komplet, analizën e kolesterolit, trigliceridëve, feqeve, diabetit dhe ato të urinës komplet.